And the rural zone non cretare parlamenti Repubblica Cipris in the rural zone non cretare, in the rural colleague, in the rural zone. Sot jam këtu për të thënë që nuk ka pse proces verbalet të bashkohen të dy bashk dhe të vinë, për arsye të ngarkesës. Ka deputet këtu dhe sot nuk do bëj asnjë këshillim që i ndjekin me vëmendje çdo proces verbal dhe çdo fjalë tonën. Ka edhe nga ata që buzëqeshen të bëjnë shumë mirë. E nderuar zonja nën kryetare, kam dalë këtu edhe për një çështje procedure. Sot jemi në Tiranën 100 vjet qeveri shqiptare në Tiranë. Prandaj do t'ju kërkoja juve, meqense nuk është kryetari i parlamentit zoti Gramozruçi këtu, nuk dua si parti konservatore, si deputet i këtij kuvendi të shoh komisione që mungon flamuri kombëtar. Nuk ka shans më. Ka ardhur partia konservatore, kemi thënë këtu 10 muaj më parë. E kam ruajtur pikrisht flamurin tani të qëndisur nga familja e Kazazve dhe Belishova e keni këtu, ju zonja nën kryetare, së bashku me Ervin Bushatin, ku është zoti Bushati, të vita marrë këtu ju lutem, të vini dhe të vendosni ju në komision e nderuar zonjë nën kryetare parlamentit. Ky flamur duhet të jenë çdo komision, në çdo institucion, nëse kujtim Gjuzi nuk do ta shoh, me njëherë drejtori do t'i kërkoj kryeministit ta shkarkoj, në çdo sekond. Ka që kisha, zoti Bushati, ju lutem ta merë një flamurin. Është i qëndisur, është i qëndisur, është me dorë i qëndisur. Si i marit gosë? Faleminderit zoti Gjuzi për vënën në dispozicion të flamurit. Një sqarim të nderuar kolegë dhe kolege. Në këtë seans miratohen procesverbalet e dy seansave të më pashme, pasi ne patëm një seans ditën e hënë, me datë 3 shkurt të vitit 2020, për shkak edhe të përshëndetjes që bëri presidenti i Parlamentit Evropian, zoti Sassoli. Por si regull, ne miratojmë procesverbalin e mbledhjes paraardhëse. Nëse nuk ka diskutime të tjera, procesverbalin